Përshëditi nxënës, ja ku do akuan përsëri në lëndën gjuhë shqipe, klasa e 4. Tema për sot, si gjithë të tjerët. Më ndiqni me kujdes, do bëjmë leximin e pjesës së bashku për ta kuptuar atë më mirë. Si gjithë të tjerët, Keli ka një vëlla të vogël, më të vogël se vete, i cili ka kaluar një sëmundje të rëndë. A i lëvis me shumë vështirësi. Flet shumë ngadalë dhe me zi i kuptohen fjalët. Prindrit e Kelit janë të shqetësuar për gjendjen e djalit të tyre. Por, mbi të gjitha, ata shqetësohen sepse a i nuk shkon dot në shkollë. Pasi i duhet një karrocë e përshtatshme për të lëvizur. Ata kujdesen shumë për djalin e tyre në mënyrë që ai të ndihet mirë. Edhe Kelin e këshillojnë që t'i qëndroj më afër vëllait. Keli vazhdon klasën e 4. Dhe çdo ditë kur bën mësimet, Besi i afrohet dhe gëzon kushe vëllain që lexon apo shkruan. Ndonjëherë bën edhe ndonjë gabim. I merr Kelit lapsin apo stilolapsin dhe provojnë duke shkruar, shkruaj duke jashtëgarravitur fletoret. Keli mërzitet pak, por nuk e qorton. Përkundërazi, ai merr një fletore dhe i mëson të vëllait shkronjat. Tashmë Besi ka mësuar të shkruaj të gjitha shkronjat e mëdha të shtypit dhe emrat e pjestarve të familjes. Një dit, mësuesja e qortoi Kelin. Për shkarravinat e bëra në fletoren, ai u mendua një hop, pastaj i tregoj mësueses se kush i kishte bërë ato. Atëhere, ajo i tha. A mund të vi Besi në shkollë me ty? Unë dua shumë mësuese, që ai të vi në shkollë, por kjo nuk është e mundur. I duhet një karrocë me rrota, të cilën prindrit e mi nuk e blejnë dot, tha Keli. Mësuesja u mendua pak. Pastaj i tha, kam një ide, pas disa ditësh, ne do të vim të gjithë në shtëpinë tënde dhe do të takohem mi me Besin. Për karrocën do t'i kërkojmë një shoqate që të na ndihmojë. Keli fluturoi nga gëzimi, më në fund dukej se problemi i Besit do të zgjidhej. Sa po u kthye në shtëpi, u tregoi prindërve se çfarë kishte ndodhur. Ata u gëzuan shumë dhe e përqafuan Kelin. Më pas, nxitoi për në dhomën e të vëllait dhe filloi t'i tregonte me ngadal se si e kishte kaluar ditën. Fliste duke lëvizur duart, i tregonte me ngadal se si e kishte kaluar ditën. I tregonte për shokut, për mësuesen. Kur Besi mësoi gjithçka, fytyra ish ndriti nga gëzimi. Një lumturi e madhe e pushtoi të gjithin. Pas disa ditësh, në shtëpi, mbizotronte një atmosferë feste. Në orën 2 të drekës, u dukun përpara pallatit disa fëmijë. Të gjithë mbanin në duar dhurata të vogla, lule, libra, çokolata
e tjerë. Në fund të grupit, qëndronin dy nxënës që shtynin një karrocë me rrota, mbi të cilën kishin vendosur një çantë shkolle mbushur me libra. Kur hynë në shtëpinë e Kelit, prindrit e tij e falenderuan. Fëmijët e hipën besin në karrocë dhe i premtuan se brenda shkollës do ta shoqëronin me radhë. Të gjithë ishin shumë të lumtur. Prindrit, mësuesja, shokët, Keli, por më i lumtur nga të gjithë, ishte Besi. Jeta e tij do të ndryshonte, më në fund, ai do të shkonte në shkollë. Më në fund, ai do të ishte si gjithë të tjerët. Pra, besoj se nga kjo pjesë të dashur fëmijë, ju do jeni emocionuar, sepse është një pjesë me të vërtet shumë e bukur dhe që ka shumë emocion brenda. Por, tani ne do shikojmë edhe fjalët kyçe. Gjithse cili nga ju mund të marrin një laps dhe të nënvizoj fjalët e vështira që nuk arrin t'i kuptoj dhe mund t'i shpjegojmë shumë mirë së bashku. Dhe fjalët kyçe që do të përdoren në këto orë mësimi janë sëmundje e rëndë, fëmijë me nevoja të veçanta, janë bërë me rak, karrocë me rrota, dhurata të vogla, atmosferë festive. Pra janë të gjitha këto fjalë që ne i kishin tek pjesa e leximit. Për ta kuptuar më mirë pjesën dhe për të nxjerrë përmbajtjen e saj, do bëjmë leximin me ndalesa. Mbas çdo ndalese, do drejtojmë disa pyetje për të nxjerrë përmbajtjen e asaj ndalese. Vërini gishtin të gjithë tek libri. Fillojmë me ndalesën e parë. Keli ka një vëlla. Deri te ti qëndroj afër vëllait. Pra deri këtu do lexoni pjesën e parë. Mbasi ta lexoni këtë pjesë, do drejtojmë disa pyetje. Si ishte vëllai i Kelit? Pra, vëllai i Kelit ishte i sumur. Pse prindrit e Kelit janë në merak për djalin e tyre të vogël? Pra, prindrit e Kelit janë në merak për djalin e tyre, sepse ai nuk shkon dot në shkollë, sepse nuk lëviz dot. Çfarë këshillojnë ata Keli në lidhje me vëllain e tij? Pra gjithmonë prindrit janë japin këshilla që Keli të qëndroj pranë vëllait të tij, sepse është i sumur. Si mendoni ju fëmijë? Si do të vazhdoj kjo pjesë? Besoj në këto momente ju do ta gjeni, sepse ne lexuam njërë së bashku të pjesë. Dhe ndalesa e dytë fillon. Keli vazhdon deri te të familjes. Pra kjo është ndalesa e dytë. Si mendoni ju mësuese? A mërzitej Keli me vëllain e tij? Po, zbesoj se Keli mund të mërzitet me vëllain. Në fillim dhe mund të mërzitej pak, por vëllai është vëlla. Kështu që Keli asnjëherë nuk mërzitet me vëllain e tij. Ndalesa e tretë. Do jetë një ditë deri te do të zgjidhej. Dhe pyetjet që do të vazhdojmë për këtë pjesë. Pse i qortoi mësuesja Kelin? A u kujtohet ju nga pjesa që lexuam më lart? Pra i qortoi
sepse në fletoret e kelit ishin bërë zhgaravina. Po çfarë i tregoi ai mësueses? Pra, keli i tregoi mësueses për vëllain e tij të sëmurë. Çfarë kërkese i bëri mësuesja kelit për të vëllain? Ju e mbani mend nga pjesa që lexua më lart, që mësuesja i tha që keli ta sillte vëllain në shkollë, të vinte së bashku me të. Por, mbas ndalesës së tretë, kalojmë tek ndalesa e katërt. Sa po u kthye, deri te, e pushtoi të gjithin. Çfarë lajmi dha keli në shtëpi? Dhe si u prit ai nga prindrit e besit? Pra keli, di kur erdhi në shtëpi, u dha lajmin që shokët dhe shoqet e klasës do të ndimonin nga një shoqat që do të sillte një karrocë me rrota. Dhe ndalesa e pestë, pas fillon, pas disa ditësh, deri te një lumë falenderimesh. Që ngjarje ndodhi pas disa ditësh që do të ndryshonte jetën besit? Pra, mbas disa ditësh, në shtëpin e besit, erdhën shokët, shoqet dhe mësuesja e kelit. Çfarë po sillnin fëmijët? Fëmijët po sillnin karrocën me rrota që ishte aq e domosdoshme për besin. Si ja shprehen prindrit e kelit mirënjohjen fëmijëve? Këtë mund ta gjeni ju. Kalojmë tek ndalesa e 6. Fëmijët e hipën besin deri në fund të pjesës. Tani janë dhënë dhe 3 pyetje të tjera. Çfarë ishte dhurata e fëmijëve që lumturoi më shumë besin? Si mendoni, pse do të ndryshonte tashmë jeta e besit? Si u ndjet ju në fund të leximit të kësaj pjese? Jam e sigurt që ju do të jepni përgjigjet e sakta, pasi pjesën ne e lexuam së bashku. Atëherë, nga pjesa që lexuam, do shkëpusim një fragment. Pasi ta lexojmë së bashku këtë fragment, ne do ta komentojmë. Lexojmë fragmentin. Në orën 2 pas dreke, u dukun përpara pallatit disa fëmijë. Të gjithë mbanin në duar dhurata të vogla, si lule, çokollata e tjerë. Në fund të grupit qëndronin dy nxënës që shtynin një karrocë me rrota, mbi të cilën kishin vendosur një çantë shkolle të mbushur me libra. Kur hym në shtëpinë e kelit, prindrit u derdh një lumë falenderimesh. Pra, siç e shikoni, kjo është pjesa më e bukur te kjo që ne lexuam deri tani. Por do bëjmë komentin, ç'kuptoni juve? Pra do bëjmë komentin e këtij fragmenti. Pra, ishin shokët dhe shoqjet e klasës së kelit që arritën të zgjidhnin rastin e besit, duke siguruar karrocën e nevojshme të cilën ja sollën në shtëpi bashk me çantën e shkollës dhe dhurata të tjera. Të gjithë ishin të lumtur, por posaçërisht prindrit e besit, të cilët u derdhën një lumë falenderimesh. Pra ishin ata që falenderuan shokët dhe shoqet e kelit dhe mësuesen e tyre që e organizoi të gjithë këtë mision. Besoj se
Edhe në klasat tuaja nxënës, keni pasur fëmijë me nevoja të veçanta. Pra, dhe ata janë si gjithë të tjerët, janë si të gjithë ne. Atëherë, mesazhi që do nxjerrim te kjo pjesë është solidariteti me njerëzit në nevojë ju a bën atyre jetën e lumtur duke integruar ata në shoqëri. Ashtu si që janë integruar fëmijët në përshkolla të ndryshme të vëndit. Dhe kjo ishte pjesa që ne punuam së bashku. Faleminderit dhe miru takofshim.